Strategu republikan që udhëhoqi ringjalljen politike të Donald Trump në vitin 2024, po ndihmon partinë kryesore të opozitës në Shqipëri të organizojë një ringjallje të papritur. Këshilltari i fushatës së Trump, Chris LaCivita, tani po mbështet Partinë Demokratike të Shqipërisë konservatore, udhëheqësi i së cilës Sali Berisha shpreson për rikthimin e tij politik pas akuzave për korrupsion në zgjedhjet kombëtare të së dielës, të cilat janë shumë të rëndësishme. Me mbështetjen e LaCivitas, Berisha po përpiqet të rrëzojë Edi Ramën, piktorin e shndërruar në socialist të rëndësishëm, i cili e ka mbajtur Shqipërinë në skllavëri për më shumë se 2 dekada, fillimisht si kryetar bashkie i Tiranës dhe më pas si kryeministër. Një fitore për Berishën do t'i jepte fund 12 viteve të sundimit nga socialistët e Ramës, të cilën vëzhguesit ndërkombëtare kanë përshkruar si një periudhë të shënuar nga rritja e kapjes së shtetit nga një parti e vetme. Por kjo gjithashtu do të sillte një forcë politike të lidhur hapur me agjendën e Trumpit në një rajon që prej kohësh është parë si strategjikisht i prekshëm ndaj ndikimit rus dhe kinez. Në 2 vitet e fundit, Chris LaCivita ka këshilluar 2 figura të mëdha politike në 2 vende të ndryshme. Këto 2 raste janë Donald Trump dhe Sali Berisha, thot për Politico zëdhënësi i Partisë Demokratike Alfred Lela. Sipas këtij të fundit, të dy ndajnë profile jashtëzakonisht të ngjashme. Ata u përsekutuan nga institucione vendase dhe ndërkombëtare, të shënjestruara nga sistemet e drejtësisë të vendeve të tyre dhe të pikturuara si të rrezikshëm të dobët që duhen eliminuar nga politika me çdo kusht. Në një aktivitet më herët këtë vit, LaCivita tha se me një demokraci të lullzuar dhe miqësi vërtet me Amerikën e mund ta bëjmë Shqipërinë përsëri të madhe. Duke i drejtuar gishtin audiencës, Politico i bëri një sër pyetjesh LaCivitas në lidhje me punën e tij në Shqipëri për Berishën, por nuk mori përgjigje. Berisha, tani 80 vjeç, shihet gjerësisht si babai i demokracisë shqiptare për rolin e tij në lëvizjen protestuese që rrëzoi regjimin e fundit komunist të vijës së ashpërt të Europës në vitin 92 edhe për të bërë presidenti i parë i vendit i zgjedhur në mënyrë demokratike. Por ai u vu në shënjestër nga administrata e Joe Biden në vitin 2021 për dyshime për korrupsion, duke nisur 3 vjet kaos në Partinë Demokratike të Shqipërisë, gjatë të cilave Berisha u përjashtua nga grupi parlamentar dhe përfundimisht u vu në arrest shtëpiak përpara një hetimi për korrupsion, përpara se një gjykat t'i dorëzonte më në fund kontrollin e partisë atij në vitin 2024. Ndërsa sondazhet sugjerojnë se Partia Socialiste në pushtet mund të marrë rreth 48% votave dhe demokratët janë të paktën 10 pikë përqindje prapa. Futja e votimit të diasporës për herë të parë dhe besueshmëria e ulët e sondazheve mund të çojë në një surprizë. Partia që fiton shumicën parlamentare formon qeverinë e re dhe zgjedh kryeministrin. Kjo do të përfaqësonte një rilindje mahnitëse elektorale për Berishën, një njeri që dikur duke politikisht i vdekur dhe i varrosur. Lista e zezë shubas. Berisha ka shërbyer 2 mandate si kryeministër dhe ishte tërhequr kryesisht për t'i lënë brezit ardhshëm të drejtonte PD-n. Pastaj erdhi një tronditje nga jashtë. SHBA-t e shpallën atë, vajzën e tij dhe dhëndrin persona non grata me sekretarin atëhershëm të shtetit Antony Blinken, që përmendi korrupsion të konsiderueshëm si arsye pse atyre ju ndalua hyrja në vend. Administrata Biden tha se Berisha ishte i përfshirë në shpërndërimin e fondeve publike dhe ndërhyrje në proceset publike për përfitimin e tij personal dhe për të pasuruar aleatët e tij politik dhe anëtarët e familjes së tij në kurrizë të besimit të publikut shqiptar në institucionet e tyre qeveritare dhe zyrtarët publik. Berisha kërkoi fakte dhe prova, ashtu si edhe disa kongresmen amerikan, por sekretari Blinken nuk ka ofruar kurrë asnjë provë, thot Lela kur u pyet për përsaktimin. Shqipëria është një vend thellësisht pro-amerikan dhe vendosja e udhëheqësit historik të grupit kryesor të opozitës në listën e zezë nga SHBA-t është e ngjashme me një dënim me vdekje politike për partinë në sytë e shqiptarëve. Njihuni me mjeshtrin që ndihmoi Trumpin të rikthehej në shtëpinë e bardhë pas një fushate të suksesshme të vitit 2024, në cilën republikani i pavendosur fitoi të 7 shtetet e lëkundura në të gjithë SHBA-n. LaCivita ka deklaruar publikisht se statusi i Berishës nuk e dekurajoi atë, por e frymëzoi. Ai u bashkua një fushate të vështirë për një parti që po përpiqej të rindërtonte veten pasi u shty në prag të ekzekutimit politik, thot Lela. Kryeministri Berisha, një kardiolog me profesion i cili kombinon një fasadë intelektuale me politikë të zjarrt dhe luftarake, thot se hetimi i brendshëm për korrupsion në të cilin u ngritën akuza pas saktimit të tij në SHBA dhe arrestit shtëpiak ishte një sulm i motivuar politikisht. Ai nisi një lëvizje proteste me demonstruesit që i vun flakën gomave jashtë Bashkisë së Tiranës, dojën karrige parlamenti dhe skulptura të udhëheqësve të partisë në pushtet. I mbyllur në apartamentin e tij në qendër të Tiranës, Berisha kishte ngritur një mikrofon në katin e 8 pallatit të tij dhe ju drejtua turmave përmes dritares, duke u shfaqur rregullisht derisa u lirua nga arresti shtëpiak në shtator 2024. Të gjithë po e njofshin Trumpin, Rama, i cili ka qenë në pushtet që nga viti 2013 ka punuar shumë për të bërë për vete perëndimin që nga shfaqja në takimet e Brukselit me pantallona sportive dhe atlete, deri te trajtimi e eurokratëve të kotë si mbretër në konferencat luksoze të organizuara në Tiranë. Karizmatik dhe shpesh qëllimisht i tepruar, ai ka punuar shumë për të bërë shqiptari i preferuar i perëndimit për t'u thirrur. Edhe ai kërkoi
kërkojnë ndihmën e këshilltarëve të profilit të lartë perëndimor duke punësuar strategun e Partisë Laboriste Alastair Campbell në vitin 2012 për ta ndihmuar të arrinte ato që përfundoi si një fitore dërmuese në zgjedhjet e vitit 2013. Ish kryeministri britanik Tony Blair u përfshi më vonë gjithashtu në këshillimin e Ramës. Dhe demokratët nuk janë vetmit që po joshin rrethin e ngushtë të Trumpit. Në një intervistë në muajin prill, Rama i tha Bloomberg se e konsideron Trumpin të mirë për të gjithë, duke deklaruar se Zoti e shpëtoi Trumpin pas atentatit korriku 2024 gjatë fushatës zgjedhore në SBA, jo vetëm për ta bërë Amerikën përsëri të madhe, por edhe për ta bërë Europën të zgjohet dhe të veprojë. Rama ja dorëzoi gjithashtu dhëndrit të Trumpit Jared Kushner, një nga projektet më fitimprurëse të zhvillimit në historinë moderne të vendit, duke përfshirë një kontratë qiraje 99 vjeçare në ishullin e Sazanit, një ish baze braktisur e inteligjencës ushtarake pranë Bregdetit të shkëlqyer jugor të Shqipërisë dhe një tokë në deltën e lumit Vjosa. Ambicjet e BE-s, shkëmbimet e tensionuara politike midis demokratëve të Berishës dhe socialistëve të Ramës rrezikojnë të pengojnë ambicjet e Shqipërisë për anëtarësim në BE, çështja më e rëndësishme për votues. Qasja e tyre konfrontuese është ajo që e ka penguar vendin të përparojë në potencialin e tij të plot dhe në rrugën e integrimit në BE, thot Valbona Zeleni, një bashkëpunëtore në Këshillin Atlantik. Na duhet një valë re udhëheqësish dhe partish, edhe një pushim nga votimi për udhëheqësin e partisë në vend votimit për platforma dhe politika politike, vazhdoi ajo. Ndryshe nga shumica e fqinjve të saj ballkanik, të cilët vazhdojnë të jenë të përfshirë në mosmarrëveshje të vështira që rrjedhin nga luftrat e shpërbërjes së Jugosllavisë të viteve 90, Shqipëria përballet me pak ose as pak kundërshtim rajonal ose ndërkombëtar për të bërë anëtare e BE-s dhe kryesisht ka vepruar si një faktor stabilizues në rajon. Aktualisht shihet si një nga kandidatët kryesorë për anëtarësim në BE së bashku me fqinjen e saj verior Malin e Zi, me Ramën që premton të sigurojë anëtarësimin deri në vitin 2030 si pjesë e propozimit të tij drejtuar votuesve për zgjedhjet e së dielës. Kjo është ajo që më shqetëson më shumë pas zgjedhjeve. Nëse përçarjet në vend do të vazhdojnë të ngadalësojnë progresin e reformave dhe iniciativat që mund ta nxjerrin më në fund atë nga ky proces tranzicioni postkomunist që zgjati disa dekada, thot Zeneli.